Saj takon debat i sotëm, mendoj që është një debat i cili shumë vende partitë të cilave zgjedhin kryetarin e tyre përmes parimit një antar një vote kanë zgjidhur. Ndoshta rasti më i mirë për të përmendur është rasti i laboristëve ku Tony Blair qeverisi vendin për thuajse 11 vjet dhe një debat i tillë në partinë e tyre nuk ndodhi kurrë. Pa diskutim që jemi të gjithë për parimet të cilat japin e përsi Partisë Socialiste dhe bën një forcë emancipuese dhe modernizuese, si kundër janë respektimi i statutit, apo parimet e kolegjalitetit, demokracisë. Por një debat i tillë, në mes të reformave më të rëndësishme, që synojnë të afusin vendin në shinat e ligjshmërisë dhe demokracisë, një debat i tillë në kushtet kur Edi Rama, me emrin e vetë, me siglën e partisë, ka fituar bindshëm dy palëzgjedhje, ka marrë votat e më shumë se sa thjesht socialistëve, ka marrë votat e shqiptarëve për të jetësuar një vizion, siç e thash, e theksoj për ta futur vendin shinat e ligjshmërisë. Një debat i tillë në këto kushte dhe në këtë moment mendoj që është i papërshtatshëm. Pa diskutim që Kongresi duhet ta interpretojë statutin, ndoshta do të ketë një vot besim të kryetarit. Edhe ky është një moment shumë i rëndësishëm, por që ky debat të marri kaq shumë rëndësi apo vëmendje në një moment kur argumentet nuk duhet jenë kundër argumentet për ekonominë dhe argumentet për reformat në këtë moment, sidomos nga Partia Socialiste duhet jenë pro reformave në mbështetje të qeverisë, nuk ky debat nuk duhet marri kaq rëndësi saç merr sot. Edhe besoj që është i papërshtatshëm në kushtet kur po ne jemi pro respektimit statutit, jemi pro respektimit të parimit kolegjalitetit, të demokracisë brenda Partisë Socialiste dhe do të ketë një votbesim të kryetarit, por sërish zhvillimet e Kongresit do të jenë shumë të rëndësishme dhe reformat dhe qeverisja e vendit sot është edhe më e rëndësishme për të marrë ky debat që po bëjmë sot një vëmendje të pamerituar.